ritëm për të vazhduar me punën tonë, me petullat për t'i skuqur dhe për t'i shijuar. I dham pak kohë brumit për të qëndruar, për të pushuar paksa, në mënyrë që edhe butësia e tij apo edhe forma që do të marr trajta në fund fare të jetë e dukura. Si butë është? Në tre këndësha, në forma nga më të ndryshme të mundi prisni. Ato do të rrisin madhësinë e tyre. Kulaçi po ashtu është fryrë dhe ku ka më mirë se i kemi vënë për para punët, tani për brumin. Vendosim 2-3 të para. Ja, i vendosim që të ngrohat e që këvari. Edhe? Se e hoqëm për sëri tiganit, do thonë në visat. 5 minuta nuk e lati o tiganit të ngrohet, por unë dhe shumë dhe e hoqëm për sëri vajin më njanë, që të marim atë të duhurën. Dhe mos jetë shumë fare i nxehtë, sepse ato do të na digjen edhe nuk do të marim rezultatin që duhur. Atëherë, për brumin e na duhej, e tham që na duhej kosi, na duhej veza, na duhej kripa, ku është kripa, është sheqeri, absolutisht fare. Të gjitha këto përbërës, me olën, olën bizotëron, dhe na jep gjithë të brumë, të butë. Shiko, aq i butë është, mirë, pa tjetër që është i butë, sepse janë të gjithë mirat i ka, që mund t'i... Banat mirat kur thonë shkodranë, banat mirat, po. Nëse ke të gjitha produktet, pa tjetër që do të dalir dhe rezultati i tila, aqë më tepër ku ke dhe një bazën ose përbërësin kryesor si që është mjeli për ne sot, që është cilësor, cilësia e parë. Ndërko, shojmë dhe njerë disa të nabëhet përsëri vaj produktet e petullave dhe do t'kalojmë pas paralelisht edhe tek tava jonë me brokoli. Kemi mjelin 600-700 gram për petulla për gjithë familjen, 10 gram maja të thatë, pak sheqer, një luk qaj kryp gjithashtu, një kokërvez, 200 ml kos, po aqe dhe uj, pak të vakët dhe vajnë për skuqe, gjithmon një vaj për skuqe që të mërni dhe rezultatin e dur jo me vajnë e ullirit, të mund të ndikoj dhe tek aroma e skuqes, por dhe tek shëndeti jonë. Pra, vendosim 3-4 të para dhe presim që të skuqe. Ndërko, kalojmë sëllim produktet paralelisht, si thua, të tapës. Po me pa tjetër, sepse këto thua që të më dalin për... Kur thonë, a, kam bërë disa petulla, ta mamë, si për mikë. Pra, kur bërë një punë që e bënë këshu të veçantë. Pra, nuk më duhet edhe vajin zetë shumë, dhe kjo është unë gjithmonë kontrolloj temperaturën e vajit, që asë të digjet... Që ka plot... e për plot të taljera. Petullat. Dhe i diku, i kemi sjell gjysmën e brumit e kemi gatuar, i kemi skuqur. Ja, aty në forma nga më të ndryshme, që mund t'i ndani, mund t'i luajni si për me pak kreçel, mund t'i gatuani në format të tua, ja? Ja, që. Në këtë formë pastaj, në kryon atë idenë... Si të doni ju bëjnë i format? E kërcinjave të cilat, sigurisht, po të doni ju... A, po të doni ju me fara susami. Me fara. Super, dalin, me fara lule djeli, susami. Me lule djeli. Në që të doni ju? Pra, kur bëjnë më të holla, skuqen dhe më shpejt, i lueni një gjeni pak me këto farat dhe i shioni, i keni me vete në punë, kudo, duke marë dhe... Përfitimet që kanë farat e ndryshme, dihet që janë shumë të shëndetshme, duke na ndihmuar në përqëndrim, në memorie, në energjinë e ditës. Trurin ka nevojë për yndyrna të shëndetshme, sepse i vajori tillë është, kështu që i duhet që të pasurohet në mënyrë të vazhdueshme. Dhe cilat janë këto? Një prej mënyrave janë farat përmes yndyrnave të pangopura, avokado, arroret, arrat, sidomos duke qenë se lidhen dhe me formën që ka truri dhe sidomos tani për këtë periudhë të sezonit provimeve të këmaturantët, të kemi theksuar edhe ditë më parë në programin tonë, por edhe ju që ju gatuani atyre, kjeni parasysh përdorimin e sa më shumë farave, arroreve dhe yndyrnave të shëndetshme, të pangopura për trurin e adoleshentëve. Ti po ju jep forma nga më të ndryshme, në kuptoj, kemi mjaftu shumë brumë për t'i dhënë gjdo formë dhe për ta baruar, ata është brumi për gjithë familjen dhe kemi zbatuar për e të para të gramaturën që ju e ledzoni në ekran të petullave, i shojmë edhe njërë së bashku, që të dalin sa më shumë dhe ti ruani dhe për një ditë më pasë, përse zë bëni do të për ditë
petulla, se kanë edhe këto kohën e tyre për të qëndruar brumi dhe për të marrë formën e duhur. 600 apo 700 gram miell, pak a shumë një paketim ola, duke lënë 300 gram, sepse 1 litër, 1 kilogram është, 10 gram maja të thatë, të cilin e aktivizoni me një luk çaj sheqer, një luk çaj krip pashtu, një kokërvez brënda tek brumi, në sasi të barabarta kosin dhe ujin, nga një gotë, 200 ml ose 200 ml dhe ujë, të dyja bashkë. Ndërkohë, vaj për skuqje, siç po veprojmë edhe ne, për t'i skuqur në vaj të nxehtë. Diku këto. Në restorante jepen në formë si snack, fillim fare para se të vinë pjatat. Apo dëshme salca të janë të ëmbla dhe të kripura, është akoma shumë mirë. Nëse ju doni të arrini një salcë shumë të mirë, po, pa tjetër, meni pak nardem, pak spezjeks, pak mjalt, piper pra të kuq, shien, limon, dhe do keni arritu një salcë shumë të mirë. Shkon goxha me këto. Shiko tani duke ardhur, dhe gjithë dhe sa të qëndroj brumi, sepse duhet të qëndroj praktikisht. Po, bërna po më të mirë. E, tani, ju në shpje keni kohë dhe unë nuk dua për shumë. Po. Shpesh herë kam zënë brumin vetë për para dhe ka ardhur kur është ai brumi i fryrë. Kulatin atere dua unë që këta përmysësh. Nëse kemi atë drasën tjetër, sa të bëhesh ti gati, unë po kaloj tek një tjetër moment, tek kitë këshill, që pa tjetër do t'ju vinë ndim të gjithve, sepse ka njerës që kanë probleme me frymarrjen e tyre, dhe mos gjatë natës, duke ju vështirësuar gjumin, dhe duke ju bërë të ndjeni edhe më të lodhur. Gjithashtu mund të ndjeni keq nga partneri apo partnerja, nuk keni fjetur sepse ai apo ajo ka gëritur, gjithmonë ka një zgjidhje. Gjithmonë ka një zgjidhje dhe kjo zgjidhje është noson. Është pikërisht për të përmirësuar frymëmarrjen e gjithkujt që ka probleme me të. Është një aparat i tillë, shumë transparent, i cili çfarë bën? Ndihmon për hapjen e hundëve, evrimave të hundës, në mënyrë që ju të meni më mirë frymë dhe të keni një përmirësim në frymëmarrjen tuaj. Sigurisht është një risi, një inovacion që vjen në vendin tonë, por ai prodhohet dhe është certifikuar në Zvicër. Ndihmon në hapjen e pasazheve të bllokuara të hundës dhe në përmirësimin e frymëmarrjes. Kjo pra është veçanërisht e dobishme për personat që vuajnë nga bllokimi i hundës për shkak të një ftoje, për shkak të alergjive apo për shkak të polipeve të hundës. Duke zgjeruar vrimat e hundës, zgjeruesit e hundës, siç është noson, mund të nxisin qarkullimin e ajrit duke kontribuar në këtë mënyrë në një cilësi më të mirë të gjumit dhe një aftësi më të mirë të frymëmarrjes. Ja, shiheni dhe njëherë, është transparent që përdoret për këdo, edhe për sportistët të cilët duhet që të kenë një frymëmarrje të lirshme në garat e tyre apo në ecjet me biçikletë, në mënyrë që kjo gjë të jetë sa më praktike dhe sa më e lehtësuar. Është kaq praktike, në son, vendoset këtu në këtë paketimin transparent, mund të aprosisni online, në Instagram, në nasus.l, apo në numrin që ju shihni në ekran në leduallin ton. Është gjithmonë një risi dhe një teknologji që vjen dhe prodhohet në Zvicër dhe vjen për konsumatorin shqiptar. Ja, për ta fiksuar mirë dhe për ta patur parasysh për ju që keni këto probleme dhe ka shumë njerëz që vuajnë nga mënyra se si marrin frym, probleme me frymarrjen nazale, për gëritjen që vinë nga shkaktarë të ndryshëm. Shënojeni numrin e telefonit ose porositeni në nasus.al në Instagram. Tani, jemi drejt fundit. Do ta ndajmë kulaçin apo jo? Edhe un gopa, shiko. Shiko. Shi sa të butë. Ha, brum këtë, brum antej, djathë, djathë, antej. Ka ndak mira petullat, më jep një. Edhe kulaçin, dua pa tjetë është të tregojnë pa. Ja, këto janë të amën sa të krycinja që, që përmënde. Super. E pra, na. I dham fort të ndryshme, i dham të formë kërmili. Të gjithë. Si të doni ju? Afroni të gjithë. Ka me shumicë. O, po, po, po. Jetë marim të drasën që të tregojmë edhe kulaçin, për para se të shkëputemi nga guzhina dhe të flasim për një problematik grash kryesisht. Jo se burat nuk vuajnë, po se kanë problem fare, se kanë masë muskulare më të formë të madhe. Bëhet fjalë për celulitin, në çdo lloj moshe, në çdo pjesë të trupit mund të ndodhë, prit ta largojmë këtë tjetrën.